Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Disa vende të botës, duke përfshirë Britaninë e Madhe dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tashmë kanë vendosur frutat e thata në listën e ushqimeve të rekomanduara, ndërsa Kongresi Botëror për arorët dhe pemët e thata ka kërkuar që edhe zyrtarisht të barazohet vlera e frutave të thata me pemët e freskëta. Dr. Daniel Gahler, nga Universiteti Minnesotës në Shuba, ka shpjeguar se frutat e thata janë burimi shkëlqyeshëm I fibrave të tretshme dhe të patretshme në ushqim, sikurse edhe frutat e freskëta. Edhe ato kanë indeks të ulët glicemik dhe luajnë rol të rëndësishëm në prandalimin e sëmundjeve të ndryshme metabolike. Po ashtu, Dr. Gary Williamson, nga Universiteti Leeds, ka thënë se ka mbetur pak vëmë për dyshim në mbrojtjen, të cilën konsumi I frutave të përpunuara ofron kundër sëmundjeve të zemrës. Disa lloje të frutave, duke përfshirë edhe ato të thatat, përmbajnë nivel të lartë të polifenoleve të ndryshme, ndërsa nesa po kemi filluar të kuptojnë të gjitha efektet të pozitive që kanë ato për shëndetin, ka shpjeguar Andriana Kaliora nga Universiteti Athinës. Ajo ka shtuar se rezultatet e hulumtimit me frutat e thata kanë treguar që ato prandalojnë formimin e disa llojeve të kancerit. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.